Unë mbështes plotësisht çështjen e kuotave përderisa ne të arrijmë të dalim jashtë tyre siç ka dalë partia si motër e Suedisë, e cila u dhequr nga një zonjë e shquar. Urdo, është burë, falë. Ulf, po, po. E u dhequr nga zoja Kristerson, është burë, më falë njëtër. I apologize. Pra, ne do bëjmë gjithë çka që të respektohen kuotat. Për këshillat është më e lehtë. Do të studiojmë mënyrën se si do ta respektojmë këtë për qytetarët të parë. Por edhe kësaj i qëndrojmë. Tani, absolutisht, asgjë s'ka të përsosur. Edhe vota ka defekte veta, por është më e mira. Është më e mira. Natyrisht, ne kemi përcaktime statutore me kuotën statut. Ne do i qëndrojmë statutit. Ne besojmë se respektimi statutit është dëshmia jonë për respektimin e shtetit ligjor, pa cilin nuk ka demokracia.